Në një ditë xhumaje, n'derë të një xhamie, pash një dorë të shtrime, atë një fëmije. Në festën e javës, a zemra m'u kput, edhe pse nuk foli, me shikim m'u lut. Për një çast të vetëm, humba në trishtim, në vendin e tij, e pash djalin tim, me dashamirësi, e putha në ballë, një zemër që s'jep, a thu është e gjallë. Dora e mbyllun nuk merr e as jep, Allahu i bleu shpirtat me xhennet, se ku e zekati edhe sadakaja, aty s'ka vend lypsi e as fukara. Vëllezër të nderuar, këtu jemi në Drenas, te familja Buçinca, te Visar Buçinca, vetë i pesti, tre fëmi, edhe dy prind, edhe një në shkollë. Kemi ardhë m'ja afru një pako ushqimore ku një vlla nga Finlanda, Nazmi Abiti, sot ditë xhumaje e ka gëzu këtë familje, Allahu e gëzoftë edhe atë vllaun tonë Nazmi Abitin. Këtë familje kanë transmetuar edhe radio televizionet e ndryshme. Mr. Mishi, unë jam Kosovë dhe televizioni RTK. E kanë transmetu, ky jeton në këtë gjendje, po të vetë dy dhoma, mëllaja, rryma nuk po bëj ka qaq mirë, Jo, një s'ma ban shumica vështirësira më bën një qa e drita që atë. Jeton në qira, po jo? Po në qiroja, te 115 euro pa vujtë qiroja në mujt. Kam nevojë vlla për çdo sen. Nuk kam shtrujt mirë, lujt mirë. Fëmija nuk më kanë shumë me hangër. Vallai që të kanë cikër, veç kush t'i jep. Nuk ka mundësi tjera. Burrin edhe e kam të smut, me qenë punë nuk moj. Se si të shkon atje, nuk mundet të punu, edhe si ta marrin. E kanë marrë të shok, dy ditë s'ka mujt me qu aty në shtëpi. Se i ka ra dhe muni, nuk ka mujt. Unë s'di qa të baj, me një social jam të jetu, a me pagu qera, a me hangër fëmija, a me pi. Një shtruje kam shumë katastrofë. Vallai s'pa di as qysh ja dal, veç inshallah më man Allahu atë kush më fal. Inshallah edhe ju ban Zoti ndihmë edhe pi juve dika e qështu qështu mujna dhe qysh mi ja dal. Motra edhe me vllave jam nuk di hiç qysh do t'ja dal veç edhe i qeraja vallai shumë e rëndë është. Nuk pa di. Shtëpi s'kam, tokë s'kam, kurgjë s'kam. Vëllezër të nderuar, të sheni këta fëmijë, këta bukurosha. Vëllezër të nderuar, për hir që tyne të mire, ndihmoni vllazni, sa keni mundësi. Dane atë pasuni, dane atë copë buk me këtë familje, me këta fëmijë. Jo, jo me pas e këta mos me pas, shikoni për bukë. Vëllezër të nderuar, për Zotin, e falenderojmë vllaun ton, o vllau jonë që ja ke dhuru këto të mira këtyne fëmijëve. Nga Finlanda. Si kum gjetë që to. Ta së flani, ha? Që ta shëngjera, që është shikaj për vllau. Edhe që orë fashi. Që ta flen krejt. E ka u që ta... Ta ka u që krejt jam që to me orë në dimnit nuk mujna me flejt, se është shumë ftohtë. Që ato krejt në bohëm tu me një vend. E ata ka u që ta tjetë që ke? Ata tjertë, ata nuk shtrihen. Dora e mbyllun nuk merr e as jep, Allahu i bleu shpirtat me xhennet, se ku e zekati edhe sadakaja, aty s'ka vend lypsi e as fukaraja. Se po lyp djalosh, nuk do t'lypja kur, por jam një fëmi i prindërve të smur, si fjale.